Po i fryt ka, e, do të thotë se fryt ka. O vlla, mos i fryt se merr më shumë. Po. Lye me qiko! Lye kos! Lyje me kos, a ke kos aty? Jo. Aro. E, i dogja. A vjen era lesh, era për fëllim? Vjen i qik, po. Të shoh pak. Nuk ngjova. Po, ore, na vjen. Po. E, bravo qoftë vlla, nuk e di për ty, po te unë jam të komentu gjithë zemra, me rob shtëpie. Bravo qoftë. O Grec, thot njeri këtu. O Grec, bëj edhe një herë dënimin me bidon se nuk e pash. Paskale zetë po se e kalum, ajo është dënimi thjesht, është vari kari. O, 500 veta shkoj live-i. 500. 500. Okej, thot ndroje bidoni, po jo me bidon çaj. Ngjo, do ulesh te bidoni 13 herë, po jo me bidon çaj. A ke bidon fantës? Jo, të kam këshu ujë me gaz. Bidon. Hajde vari kari, me ujë me gaz të thjesht për ti qiro, hapet. O çuna, jesni nga i gjo, o çuna, jesni me lej. Ato si s'm kanë follow, çuna të bëjnë follow këtu edhe të shtypë O çuna, like edhe share, like edhe share, like. O çuna, jesni, o çuna goca, hajde. 13 herë do ulet e bidoni. O çuna, ato si s'm kanë follow, çuna të bëjnë follow këtu edhe të shtypë ekranin. Bëjeni follow, shih sa follow shkove më. 3750, si kur të shkosh direkt 4000 follow, shikoj tash. Për një minutë 4000 follow do shkosh. Që ta kuptosh vetëm çka ka dërrje. O çuna, bëjeni 250 follow, bëjeni. O çuna, jesni, çuna goca, hajde, hajde, 700 veta jeni, jesni. Like edhe share, like edhe Nër dy, o çuna, nër dy, për dy, o çuna, jesni. Tek gif për dy, tek gif për dy, tek gif për dy, tek gif për dy, mër burr. What dope? What dope? Vesh një gif me për dy o vllai. O çuna, pash familje O çuna, jesni, o çuna goca, jesni. Arë më gjoni sekondë, mër burr, jeni 4100 veta. Veç shtypeni pak follow, te follow dhe shtypni ekranin 3 herë. Sa të shkoj 500.000 like, sa ti marr këto like-at, aman. Se du me shku. Bëni follow, se po s'pa të follow nuk njihet like-u, edhe shtypeni direkt. Ato si s'kan follow, çuna të bëjnë follow këtu edhe shtyp një ekranin, o çuna goca. Ce. O pa blok, tru zonë zemra. Hajde, o çuna goca, jepni like e share. Gjithë like. Gjithë like. Hajde çuna goca, ju zoti gjithë, çuna, hajde. Sa veta ke live tash? 600. Ja, rob, dhe kapi famën me tek herë 600 veta live.